Amendojnë që fëmijët në ditët e sotit kanë shumë dëshira. Dëshira, po, mendoj që kanë shumë dëshira, po në ashtas nuk kanë ku më shprehen. S'kanë, po, ajo bota është e fëmijëve, ajo pafund është, hapsin, pafund. Po, kanë shumë dëshira, po i kanë normale, s'menoj që në absolutë në vartë këtë për edukimit. Po, kanë se kërë hashtë kësa pare tash, veç ma të knaqën, jenë këmë të nërë fëmijë. Më përpara, ma pa kanë pas kërkesa, tash të shumë kërkesa. Po, në gjithë herë fëmija ka dëshira, tërveç dush me konë aktiv me fëmijë, edhe i kuptojnë dëshirat e fëmijës. Po, për stej për bëne. Për stej. Ose teknika, po shumë është rajtë, dhe vishë teknikë po dojnë. Dëshira te për shumë, se jo pak, po shfryzojnë edhe keqë po përdorin ligjin që ka dhënë drejtën, mi pas do gjaje mos me prek kërkush. Sot kanë shumë dëshirat më dha dhe mendojnë, ne mosha tona mendojmë që janë të parreqme. Sa është e vështirë me rritë një fëmijë në ditët e sotit? Po, në ditët e sotit është e vështirë, duke pa kanë punë edhe prindi edhe gruaja besoj që është shumë e vështirë. Shumë e vështirë, se kanë shumë dëshira. E për para fëmijë tonë, s'kanë pasë. Se më drejten, nuk është edhe e letë. Unë tash e kom një smi, po ka shumë kërkisa, po me këtë rrugat në Kosovë jëmë pak tullëta, po duhet më jam bo qështë e këpë dhe qështë mund. Në ditën e sotit me ka asu me ditën e djetë, është shumë a letë, po në darëmën më jetë edhe ma mirë. Me kushtet në Kosovë është shumë shtirë, si të kishëm kushtet si në Evropë, është shumë a letë se buxheti jo maj mirë. Unë kushtet e Kosovës është shumë e mështirë me rritë një fëmi. Si do mas me punuvesh një prindë është shumë mështirë. A e mbanë me në ti një dëshirë që e ke pasë kur ke qenë fëmi? Jo, s'maj di qka që u kone paralizushme. Dëshira jeme? Po. Po s'ka mujtë edhe me po, s'ka pasë asë dëshira, se s'ka pasë një asë revizor, asë se ki dita asë qëfar dëshire me pasë. Po unë dëshira jeme, unë më shkolluve. A këtë dita e sotit, po linë një shkollu. A ke mujtë më shkollu? Po. Shetit, gjanat, që to qysh edhe zhvillohet fëmija faktikisht, qysh e lip zhvillimi i fëmis, her shkon edhe dëshira me to. Me pas një biciklet, atëherë kërë na humë shumë dvogull, një biciklet me pas e na përmbush. Ka pas shumë dëshira, shumë paralizume, pak realizume. Së më kujtohat për momentin. A ke pas ashtu shumë dëshira kërë e pas shumë? Jo, bashkë shumë, s'kini pas bashkë shumë. S'kini ditë që me kërkuju? Jo, s'kini ditë. Se atës nuk kanë realizur. Këm po se me dollë muzavitës në lanke boba. Oke, jo. Ja, ke po të dëshirë këto? O, në këna po shumë dëshirë, e bëjë gjithërja ka shumë dëshirë, dhe thmija dhe pa ma pasi. Jo, ka realizu dëshirat. Atërë në realizu? Jo, atë që është këna po së në shatë, unë e si qikë, ta shtë i po thëmë, në kërë i këna po dikon të i grokirit. Në kohë, jo për një me, këmë thëmë, wow, sa mije, për nuk e kom menun që nështë a vetë, se nuk u konë diçka, po, kështu se është bo. E ti në dëshirë tjetër a ke posë? E në posë një dëshirë migrohovë të punësit edhe kërë së mujta migrohovë. Qa u bon kështë?